A dit Gjibril e dhe Melaike tjera bashk me ne dhe të dalin shesh. A dit ku në kam do të rijet 50,000 vite. Në kam 50,000 vite. Një dit e Allahu Gjelle Gjelaluhu 1,000 vetë tonat. Një dit e Allahu 1,000 vetë tonat. 50,000 vite me qësi dita do të rijet në kam. E tërë dhe në reni. Tërë dhe në reni. Në varët shfare je. Në varët të lës grupit akon. Pra, vazhdojnë ajeti thëtë kështu. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yahla yuhmalu minha shay. Ajet trishtues për njerëzit që kanë mend. Thot do të vish ti on i burrin nderuar. Do të vish ti oj gruaja e nderuar, që ke jetuar në këtë botë disa vite, 50, 60. Ke ecë në popull me fesat. Ke bajt fjalën prej njëri tjetër të qetrit. Ke marr njerëzit nga përgoj. E ke hongër pasurinë e huaj. Ke ecë i motra e me vdesh, ke menduar se je moderne. Ke mendu se s'ka vdekje për tije. Ti ke mendu se nuk ka vërë faktikisht. Ti ke mendu se gjithmon jeton në bikini. Nuk jeton në bikini gjithmon. Nuk hecët përveç se Allahu që shka urnu. Oj, gruja, ndërua. Dush me qenë me shami. Dush me qenë me mantilit. Dush me qenë mbuluar dherë të vendi ku merë abdes. Vetë shuplakat edhe ftirën edhe kocët e komës prej abdesit. E të poshtë ki drejta me i pas qenë. I ke bakë të punë, ke hecë. Ke hecë a la franga. Ke dash me vdek a la turka. Ashtë interesant, Alla tu Alla Franga ke pas qef me jetu, Alla Turka ke pas qef me vdik. Kush jeton Alla Franga, vdes Alla Franga. Kush jeton Alla Turka, vdes Alla Turka. Apo ki qef me jetu, Mariam, me Marian, me vdik, Mariam. Jo, kush jeton prej grave në mënirën Maria, Maria vdes. Kush jeton Mariam, Mariam vdes. Nuk shkojnë ato puna shto. Kime dal ditën e kiametit, e ngarkuar, i ngarkuar me gjunaa për punëve që ka i ke bo. Nuk i ki konsideru se që ka pëndrojnë me ti e mdunjo, ke kujtu se kjo botë s'ka s'kej. Ditën e gjikimit ashtë një vend dhe ka emnin ura mbi gjehennem. E shtrume, kanë thonë ulemot, njoni prej djetarve ka thonë, ashtë urë, mbi gjehennem. Kështu kanë thonë, me mija vite ke me hecë, me mija vite ke me hecë me tanë. Mbi gjehennem, gjehennemi një ka pusë rasadi, ti me i dhonë zërë piketon me një hapë me këci anena. Me mija vite ki me hez mbi urën bite. Po qëfar ure kanë thonë ulemot? E kanë prezentu ulemot kështu pas kanë thonë. Me holë se shpata, me holë se kimi akres, me mprevë se shpata, me nëzetë se zjarëmi. Kjo gjemot sa në shëvërtit. Kjo sa në shëvërtit. Këtu s'ka për një me kur gjo për vetë se dishka pak. Qa jo dishka pak është? Me holë se shpata, me mprevë se shpata, me holë se kimi akres, me nëzetë se zjarëmi. Për që ato shka punt, për që asi ure i kanë pas. Ama jo për muslimonin o burra. Jo për Ramazan Gjirë. Për Ramazan Gjirë dhe për muslimonin ash autostrad. Qish për mendoni ju, kejt njerëzit një pas punt të veç a veç, do mu qunë si firë, e me bo i badet, e me bo namaz, me bo na file, me linu Ramazanin, me bo namazin, me bo haqin, me fol drejt, me shku në luft, me dhon sadat, me dhon zeqat, me dhon fitër, edhe barabar me atë dhe pësëzin shka se kanë marë vesh për këtë pun edhe i këni edhe ati pësa kimi a krejasa ku ka kështu i ku i delila kështu ku shka shkratu kështu në këtë fejë me folë kësi fjala thuu